Jemi drejt për drejt me lajmin më të fundit, nderuar shikues, arrest në burg për prokurorin Kariqi, dyshuar për korrupsion, por do të lidhemi me Klodiana Lalën për të marrë informacionin më të thellësishëm. Klodi, përshëndetje, linja për ty. Përshëndetje, në sidha Gjykata e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar, sapo i komunikoi masën e sigurisë të arrest me burg drejtuesit të prokurorisë së Kuksit Edmond Kariqi, i cili dyshohet sipas pak për akuzën e korrupsionit. E njëjta masë sigurie ju komunikua edhe Isuf Gegës, i cili dyshohet të ketë luajtur rolin e sekserit. Nga të dhënat e lexuara nga prokurori Altin Dumani rezulton se në datë 21 nëntor 2019 në qytetin e Kuksit janë arrestuar shtetasit Ramadan Deda, Eraldo Braka, Elidon Koka, Gjergjes Gjeri dhe Leandro Pasha, të cilët dyshoheshin për akuzën e mbajtjes dhe prodhimit të lëndëve narkotike. Ndaj tyre, Gjykata e Kuksit ka caktuar aso kohë masën e sigurisë arrest me burg me afat 15 ditor në pritje të aktit të ekspertimit. Fillimisht kjo çështje është hetuar nga një prokuror tjetër, por më pas për shkak të lëvizjeve nga procesi i vettingut, kjo dosje i ka kaluar prokurorit dhe njëherazi drejtuesi të komanduar të prokurorisë së Kuksit, zotit Kariqi. Sipas të dhënave të relatuara në seancë gjyqësore nga prokurori Dumani, rezulton se shtetasi Emirian Beu ka telefonuar Isuf Gegën dhe e ka pyetur nëse kishte njohje me prokurorin Edmond Kariqi. Ky fundit ka pretenduar se ka njohje dhe ka udhëtuar bashkë me të nga Tirana në drejtim të Kuksit, ku sipas dyshimeve të prokurorisë ka zhvilluar në zyrën e prokurorit një takim. Më pas është Dritan Dedja, vëllai i Ramazan Dedës, i cili ka komunikuar në mënyrë të vazhdueshme me Isuf Gegën, duke tentuar dhe duke ndërhyrë për lirimin nga burgu të vllajit të tij Ramadan Deda. Sipas hetimeve të prokurorisë, rezulton që Dritan Deda dëgohet teksa telefonon një të afërm dhe i thot: "Të hënën do t'i dërgojmë paratë." Më pas thot prokuroria, Dritan Deda bashkë me Mirjan Beun kanë shkuar në një pikë këmbimi valutor në pronësi të babait të një tjetër të arrestuarit nga ky grup dhe kanë këmbyer lekët nga dollar në euro. Bëhet fjalë për 2000 euro, të cilat dyshohet se janë dhënë prokurorit Kariqi. Më pas thekson organi i akuzës, është filmuar vetë prokurori i ulur në të njëjtën tavolinë me Isuf Gegën dhe Dritan Dedën. Fillimisht thotë prokuroria është ulur drejtuesi i prokurorisë së Kuksit bashkë me Gegën dhe pasi kanë biseduar për disa minuta, Gega është larguar për t'u kthyer më pas në një tjetër lokal bashkë me Dritan Dedën. Në finale, pasi janë kryer të gjitha këto veprime dhe takime ndërmjetësuese me spalve, prokuroria e posaçme kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar relatoi në seancë gjyqësore se është kryer një akt ekspertimi i cili nuk është dorëzuar sipas ligjit, por është marrë dorasi dhe pas marrjes së këtij akti ekspertimi që kishte të bënte me lëndën narkotike, prokurori Kariqi ka vendosur edhe pushimin e çështjes për persona që ishin arrestuar, sikurse të thash në aksionin e datës 21 nëntor 2019. S'pak ka pritur derisa prokurori të firmoste vendimin e pushimit të çështjes dhe më pas ka ndërhyrë për të bërë arrestimin e tij në shëndetitoren kryesore në Kavaj bashkë me Isuf Gegën, ndërkohë që dy personat e tjerë ndaj cilëve është caktuar masa e arrestit me burg, Emirian Beu dhe Dritan Dedja, nuk janë arrestuar akoma, të paktën sipas të dhënave të deritanishme, edhe pse aksioni i policisë po vijon. Ndërkohë që në seancën e cila u zhvillua me dyert të mbyllura, avokati i prokurorit Ardian Haçi këmbguli fort sipas tij për një masë më të lehtë sigurie, duke argumentuar dhe duke këmbgulur se nuk ka asnjë provë apo fakt që e kompromenton prokurorin apo lidh atë me ndonjë veprimtari të mundshme kriminale. Megjithatë, të gjitha argumentat e zotit Haçi urrëzuan nga gjyqtarja e gatshme njëherazi kryetaria e gjykatës zonja Elena Gjoka, e cila vendosi ta lërë në fuqi të njëjtën masë që kishte marrë mungesë për drejtuesin e prokurorisë së Kuksit Kariqi dhe Isuf Gegën. Duhet theksuar se zoti Kariqi bëhet në fakt futet në listën e zyrtarëve të drejtësisë të arrestuar së fundmi. Duhet kujtojmë që më herët është arrestuar në Keleda Hoxha, ish gjyqtare e Krujës që lironte bosët e krimit me kusht. Më pas Sali Hasa, prokurori Sarandës, Edmond Kariqi, drejtuesi prokurorisë së Kuksit, dhe vetëm dje SPAK informoi se ka dërguar në masën e arrestit shtëpiak Maksim Sotën, prokuror në Vlorë, i cili dyshohet për shpërdorim detyre dhe që kishte patur kontakte dhe njohje direkte me trafikant droge. Klodi, në total, në vëzhgim dhe në përgjim, prej sa kohësh kanë qenë?
Në fakt, si kurse rezulton nga dosja, ky përgjimi dhe vëzhgimi I personave të përfshirë në këtë veprimtari kriminale ka nisur diku dy javë pasi është bërë aksioni policor. Pra, unë theksova më herët që Ramadan Dedja bashkë me të dyshuarit e tjerë janë arrestuar në datë 21.11.2019 si të dyshuar për çështje droge dhe dy javë më vonë, sepse Gjykata aso kohë ka caktuar masën e sigurisë arrest me burg me afat 15 ditorë në pritje të aktit të ekspertimit për të përcaktuar llojin e lëndës narkotike apo nëse ishte e tillë apo jo. Dhe fillë më pas, pra dy javë pas këti aksioni, kanë filluar edhe kontaktet e para mes Emirian Beut, I cili akuzohet për korupcion aktiv, përsa koha I kanë dikuar në mënyrë direkte edhe bashkë me mikun e ti, Dritan Deda, kanë dhënë paratë si pas pak për prokurorin në përmjet Isuf Gegës, me qëllim që prokurori të shfuqizonte masën e sigurizën fakt të pushonte qështjen dhe kanë vijuar për gati dy vite derisa është pritur marja e vendimit nga ana e prokurorit, sepse në momentin që prokurori nuk do të merte, pra drejtuesi prokurorit dhe njëherë si prokurori Kariqi nuk do të merte një vendim, atëherë spak arsyeton në vendimin e ti se nuk mund të ndërhynte përsa kohë që nuk ishte finalizuar I gjithë veprimi. Spak mendon që prokurori e ka pushuar çështjen penale ndaj këtyre personave të dyshuar për çështje droge, pasi ka marrë për njërin prej tyre dhe konkretisht për Ramadan Dedën nëpërmjet vllait të tij dhe Emirian Beut shumën prej 2000 euro dhe prokurori niset dhe deklaron këtë gjë në seancë gjyqësore, e cila u zhvillua me dyert të mbyllura duhet thënë, për faktin se vëllai I Ramadan Dedjas është filmuar në një pikë këmbimi valutor, pra ku ka këmbyer paratë nga dollar në euro dhe ka sipas pamjeve filmike rezulton se ai ka patur prerje 50 euroshe që në total sipas prokurorisë janë 2000 euro dhe më pas sipas organit të akuzës janë dorëzuar prokurorit me qëllim që ai të lehtësonte pra të pushonte çështjen për Ramadan Dedjan dhe personat e tjerë të përfshirë. Është një hetim I cili sikurse për ta përmbyllur atë çfarë ju pyetët, që ka zgjatur afro 2 vite dhe është pritur pikërisht firma e prokurorit që spak të ndërhynte dhe të bënte arrestimin e tij, edhe pse në fakt avokatët thanë jashtë kamerave sepse nuk pranuan të prononcohen për mediat, por në një bisedë jashtë kamerave deklaruan se do ta kundërshtojnë këtë vendim në gjykatën e apelit, me arsyetimin që sipas tyre nuk kishte prova domethënëse që prokurori është I përfshirë në korrupsion. Ndërkohë që sa I përket ecurisë dhe vimësisë së karrierës së prokurorit, pritet që Këshilli I Lartë I prokurorisë tashmë të mblidhe dhe të bëjë pezullimin e tij derisa drejtësia të thotë fjalën e saj të fundit në sa Edmond Kariqi është I përfshirë ose jo në korrupsion pasiv. Faleminderit Klodi për informacionin. Faleminderit juve.